Dhe patëm një bisedë shumë të mirë me presidentin, lidhur me misinë e gjatë midis dy vendeve tona, Shteteve të Bashkuara dhe Shqipëri. Dhe theksuam për kushtimin që bashkëndajmë për forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve tona. I am honored that President Trump and Secretary of State Pompeo have entrusted me to represent the United States here in the Republic of Albania. Jam e nderuar që Presidenti Trump dhe Sekretari I Shtetit Pompeo më kanë besuar që të përfaqësoj Shtetet e Bashkuara këtu në Republikën e Shqipërisë. As America's ambassador to Albania, I look forward to getting to know you, your country, your culture, your history. Si ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, pres me kënaqësi t'ju njoj ju, vendin tuaj, kulturën tuaj, historinë tuaj. We are friends, we are allies, and we are partners. Jemi miq, aleat dhe jemi partner. As I said during my Senate hearing, few friends have embraced America more warmly, few allies have been more loyal, and few partners are as ready and willing to do more with the United States as Albania is. Sikurse e thash gjatë seancës time dëgjimore në Senat, pak miq e kanë përqafuar Amerikën më me ngrohtësi, pak aleat kanë qenë më besnik dhe pak partner kanë gatishmërinë dhe vullnetin për të bërë më shumë me Shtetet e Bashkuara sesa Shqipëria. I am also very honored to be standing here at the U.S. Embassy, where the foundations were laid in 1929. Jam gjithashtu shumë e nderuar që ndodhem këtu sot përpara ndërtesës së ambasadës së Shteteve të Bashkuara, ku themelet e saj u vendosën në vitin 1929. This beautiful building stands as a testament to the strong relationship between the United States and Albania. Kjo ndërtesë e bukur qëndron si një testament për forcën e qëndrueshme të marrëdhënieve amerikano-shqiptare. Our relationship was not built in a day, it is deeply rooted. Miqësia jo nuk u ndërtua në një ditë, por rrënjët e saj janë të thella. 100 years ago, President Woodrow Wilson stood up for Albania when no one else did, when he prevented the great powers from dividing Albania at the Paris Peace Conference. 100 vjet më parë, presidenti Woodrow Wilson ngriti zërin për Shqipërinë, kur askush nuk e bëri, kur nuk lejoi fuqitë të mëdha të ndanin Shqipërinë në konferencën e paqes në Paris. The American president used the might of the United States of America to stand up for an independent Albania. Presidenti Amerikan e përdori fuqinë e Shteteve të Bashkuara për të mbështetur një Shqipëri të pavarur. Against the odds, he welcomed an Albanian representative to Washington and he paved the way for Albania to join the League of Nations in 1920. Kundër çdo gjase, ai priti një përfaqësues shqiptar në Washington dhe hapi rrugën që Shqipëria ta antarsohej në lidhjen e kombeve në vitin 1920. As we all know, after World War II, our two governments took different paths. Sikurse e dim të gjithë, pas luftës së dytë botërore, të dy qeverit tona morën rrugë të ndryshme. But even when our governments did not recognize each other, our people continued to hold each other close. Por edhe kur qeverit nuk e njihnin njëra tjetrën, popujt tan vazhduan ta mbanin pranë njëri tjetrën. We stayed connected and we spoke to each other through the voice of America. Ne qëndruam të lidhur dhe flisnim me njëri tjetrin përmes zërit të Amerikës. Which not only broadcast the news but sparked hope. I cili jo vetëm transmetonte lajme, por dhe shkëndija shpresë. That spark of hope soon lit up all of Albania, and we stood with you in 1991 when you broke free from the chains of dictatorship and communism. Shkëndija e shpresës ndezi shpejt të gjithë Shqipërinë dhe ne qëndruam me ju në vitin 1991, teksa u çliruat nga vargonjtë e diktaturës dhe të komunizmit. It is a moment of which you should be rightly proud. Është një moment për të cilin duhet të ndjeni krenar dhe me të drejtë.
We have stood with you since then, supporting your successful entry into NATO in 2009, and now your efforts to join the European Union. Kemi qëndruar krah jush që atëherë, duke mbështetur hyrjen tuaj të suksesshme në NATO në vitin 2009 dhe tani, përpjekjet tuaja për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Today we stand with you not only in support of Albania's freedom and sovereignty, but in support of Albania's future. Sot ne qëndrojmë me ju, jo vetëm në mbështetje të lirisë dhe të sovranitetit të Shqipërisë, por dhe në mbështetje të së ardhmes të Shqipërisë. We know there is hard work ahead, but we also know that hard work is easier when you have friends and allies next to you. E dim se ka punë të vështira përpara, por dim edhe që puna e vështirë është më lehtë kur ke miq dhe aleat pranë teje. The United States is committed to helping Albania to become an even stronger and more capable ally. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuar të ndihmojnë Shqipërinë që të bëhet një aleate edhe më e fortë, edhe më e aftë. The United States is committed to helping Albania strengthen its candidacy for the EU. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuar që të ndihmojnë Shqipërinë të forcojë kandidaturën e saj për në BE. We will continue to support the unwavering aspirations of the Albanian people for freedom, justice, and a system where everyone plays by the same rules. Ne do të vazhdojmë të mbështesim aspiratën e palëkundur të popullit shqiptar për liri, drejtësi dhe një sistem ku secili duhet të respektojë të njëjtat rregulla. I look forward to working with Albania's leaders as they take difficult but absolutely necessary steps to implement justice reform, prosecute organized crime, and remove corruption from the Albanian system. Pres me kënaqësi të punoj me udhëheqësit e Shqipërisë, ndërsa ata ndërmarrin hapa të vështirë, por absolutisht të nevojshëm për të zbatuar reformën e drejtësi, për të ndjekur penalisht krimin organizuar dhe për të larguar korrupsionin nga sistemi shqiptar. I am confident that as justice and integrity take root in Albania, more investors will be drawn here, creating more job opportunities for both Americans as well as Albanians. Jam besimplote që teksa drejtësia dhe integriteti të hedhin rrënjë në Shqipëri, më shumë investitorë do të tërhiqen drejt Shqipërisë, në mënyrë që të mund të krijojë më shumë vende pune dhe mundësi, si për amerikanët edhe për shqiptarët. Let there be no doubt that the United States values Albania as a friend, ally and partner. Le të mos ketë dyshime që Shtetet e Bashkuara e vlerësojnë Shqipërinë si një aleate, partnere dhe mikë të vërtet.